Delia Juliana Nura, njëkohësisht ish banore Big Brother VIP Kosova, ka shkaktuar bujë vazhdimisht me deklaratat e saj. Një nga më viralet është kur ajo ka thënë se ka qenë një lidhje me Noizin, ndërsa reperi ka mohuar diçka të tillë. Ajo ishte së fund mjeftuar në diell për shumë të pathëna, ku është pyetur lidhur me djemtë të Big Brother VIP Albania. Po ti isha në Shqipëri, isha lidhur me ai, çfarë kisha jap një përgjigje? Për shkak Luizin. Pse do ishte lidhur me ai Kiara? O Juliana, pse do ishte lidhur? Po ndoshta isha lidhur se më kish pëlqyer ai një. Se jo. Me hatër, ha? Juli është shprehur se nuk e njeh mjaft mirë përveç njëri, të bëhet fjalë për fituesin e Big Brother VIP, Luizi Ellen, për të cilin modelja ka bërë dhe një shaka. Po të isha në Shqipëri të ishte lidhur me ndonjë djalë, për shembull Luizin, ndoshta do ishte lidhur por të më kishte pëlqyer ndonjëri, është shprehur ajo. Fansat kanë rindezur spekulime se Justin Bieber dhe Hailey Bieber mund të jenë në pritje të një fëmije. Modela 26 vjeçare është fotografuar duke prekur barkun e saj. Një gjest i pothuajse çdo vajze në pritje të ëmbël, duke bërë që njerëz të mendojnë se ajo mund të ketë qenë duke sinjalizuar se një bebe mund të jetë rrugës. Po ashtu Hailey, teksa ishte duke bërë pazar me shoqen e saj, modelen Lori Harvey, u fotografua me një dorë në bark, teksa në një karrocë për fëmijë ndodhej pranë saj në trotuar. Kjo nuk ishte vetëm ia dhënë fansave që mendojnë se Hailey po qëndron larg shtyrit publik për një shtatzani të mundshme. Në daljen e fundit në Kalifornië, një nga shoqet e Hailey u dëgjua duke bërtitur teksa Hailey thjesht buzëqeshi. Ndër vite, Hailey është përfolur shpesht për shtatzani, por asnjëherë nuk ka rezultuar e vërtet. Gjithsesi, fansat janë në një pritje të ëmbël. Iva Tiqo ka ndarë në Instagram lajmin e ëmbël se është bërë hall. Në një postim llogarinë e saj Instagram, Iva shfaqet duke kurosur rrobat e bebit që sapo ka ardhur në jetë, një veprim që tregon se sa e kujdesshme është halla e Iva sot dhe në të ardhmen për të. Gazetarja prej kohësh në një lidhje dashurie me një partner të huaj, ajo ka rrëfyer për herë të parë se nuk është më single, ndërsa ishte e ftuar në emisionin Wake Up, ajo ka thënë se ka gjetur dashurinë e jetës. Iva e etiketuar si gazetarja single, foli për dashurinë dhe burrin, i cili ka rrëmbyer zemrën. Ajo u shpreh se jo më kot ka pritur deri tani, pasi donte që të vinte i duhuri, dashuria e tyre të niste nga flutrat në stomak, të cilat mund të përfundojnë në një unaz diamanti në kisht, ka deklaruar gazetarja. Gazetari Bled Dimane ishte i ftuar në emisionin Së Luan Topi më herët gjatë kësaj jave dhe ka tërhequr vëmendjen me deklaratat e tij. Ndër të tjera ai ka folur edhe për Luiz Ellin, fituesin e këtij edicioni të dytë të Big Brother VIP, për të cilin Bledi thotë se është i programuar për këtë format. Madje ishte thënë se ka këshilluar të mos i rikthehet veseve, por të shfrytëzojë famën dhe mundësi që është dhënë. E meriton të fitoren ishte një dallavergji me 5 yje, ishte i programuar për të fituar atë, vetëm se i kam lënë një porosi. Luizi erdhi koha jote të mos humbasësh këtë shans, në qoftë se herë në ngritë dhe u zhduke u rrëzova, kësaj herë duhet jesh mirë njohës, Top Channel, produksionit, publiku dhe mos u ul pjacën, mos u kthe përsëri te veset e tua, trego karakter, tha Bledi.